Së pari, më lejoni t'ju uroj gjithve një vit mbar dhe me besimin dhe shpresën që gjatë këtij viti të bëheni zëdhënës të lajmeve pozitive për demokratët dhe për çdo qytetar shqiptar. Së dyti, show mediatik që pat para pak minutash në shkallët e Partisë Demokratike tregon dhe njëherë që për disa show dhe tallja e vijushme me demokratët ka zëvendësuar betejën me regjimin e Edi Ramës. Kemi konfirmuar edhe dje, sikundër është fakt i njohur publik, që në godinën e Partisë Demokratike, në ambientet e brendshme të saj, janë duke u kryer punime. Dhe ky është një fakt i njohur publik, që nuk ka nevojë më ardhë me trokit në dyert e partisë për ta provuar, sepse e keni raportuar ju. Mund ta provoj me idiom? Dhe është patjetër që do ta shihni, sepse dyert e partisë nuk do të qëndrojnë të mbyllura. Ju do të hyni dhe do të shikoni të mbaroj deklaratën dhe pastaj do t'i përgjigjem çdo pyetje tuaja. E sigurt është që ju do të futeni brenda dhe do të shikoni që nëse linjë qëndrore të Partisë Demokratike po shtohen ambientet e punës, se koha e llafeve ka mbaruar në 18 dhjetor. Disa që kishin vetëm llafe e kanë zgjedhur tashmë rrugën e tyre, kanë betejën për karrike, ndërkohë që institucionet e partisë janë në betejë me regjimin e Edi Ramës. Ajo që dua të konfirmoj është që selia qëndrore e Partisë Demokratike ka qenë, është dhe do të vijojë të jetë e hapur për çdo demokrat të sakrificave dhe që punon me mund dhe djerës për Partinë Demokratike dhe do të jetë gjithmonë e mbyllur për çdo trafikant droge që në çdo shëtitje në selinë qëndrore të Partisë Demokratike ka qenë krah Sali Berishës dhe mbështetësve të tij. Aktet e dhunës dhe gjuha e dhunës e transmetuar dhe e përcjell gjatë gjithë këtyre ditëve nga një pjesë prej kolegëve. Nuk është gjuhë dhe nuk janë akte që i shërbejnë demokratëve. Është gjuhë dhe akte që i shërbejnë forcimit të regjimit të Edi Ramës.